Ndodhemi në Kullaj, këtu në njësinë administrative post-rip. Në fakt, qëllimi i punimeve që po realizojmë lidhet me një projekt madhor të Bashkisë së Shkodrës, një prioritet i Bashkisë së Shkodrës. Kemi nisur punimet për ndërtimin e stacionit të pompimit dhe të gjithë infrastrukturën mbështetëse, rezervuare dhe rjet për të furnizuar fshatrat në njësinë administrative rrethina. Kështu, me fazën e parë të një projekti të plot, kjo fazë e parë është rreth 60 milion lekë të reja, projekti plot është rreth 100 milion të lekë të reja, po investojmë me fondet e Bashkisë së Shkodrës, me fondet e qytetarëve të Shkodrës, me infrastrukturën e plot për të furnizuar më në fund, pas ndoshta 30 vitesh, me ujë, fshatrat Grudë e Re, Shtoj i Ri, Shtoj i Vjetër, Vinoteka, fshati Kullaj, Guci, të cilat janë pjesë e këtij projekti të rëndësishëm, që janë fshatra që kanë një nevojë shumë të madhe për ujin e pishëm. Unë jam e shumë e kënaqur që pavarësisht procedurave, pavarësisht të gjitha pengesave që kemi pasur gjatë gjithë kësaj kohe, edhe për shkak të krizës politike, por edhe për shkak të pengesave administrative që Bashkisë Shkodër vazhdojnë të krijohen për ditë, ne bëjmë të mundur që të investojmë. Investojmë me fondet tona, duke bërë të mundur që këtu, tek pushpimet, të ndërtojmë infrastrukturën e plot, rezervuarin e ri 250 m3 kub i cili do të mbaj të gjithë furnizimin këtu të ndërmjetëm për të mbatur pastaj në rezervuaret që shpërndajnë në rjetin që do të rekonstruktohet, i plot aty ku mungon dhe i ri aty ku nuk ekziston fare. Prandaj do të bëjmë të mundur që me investimet që fillojmë që me këtë fazë të parë, me njëherë në një kontratë prej rreth 8 muajsh që parashikon investimi, i kontraktuar tashmë, të mund të bëjmë të mundur të gjithë këto vepra, të cilat më në fund do zgjidhin problemin e ujit të pishëm në fshatrat ku mungon në njësinë administrative rrethina. Për të qenë krejtësisht e qartë dhe për të gjithë ata qytetarë që e kanë këtë shqetësim, unë dua të informoj që kjo kontrat, rreth 59 milion lekë të reja, 60 milion lekë të reja, parashikon në këtë fazë të parë investimin për montimin e pompave në puset ekzistuese, këtu ku jemi tani, ndërtimin e depos të rej 250 m3 kub, sikur se e thash, dhe stacionin e pompimit komplet ndërtim dhe pajisje, linja e dërgimit të ujit nga stacionin pompimit në depën kryesore, ndërtimi i rrjetit shpërndarës në fshatin Guci e Re, ndërtimin pjesor i rrjetit shpërndarës në fshatin Shtoj i Ri, riparimi i rrjetit ekzistues për linja deri në fshatin Shtoj të Vjetër, Guxi të Re dhe për të vazhduar më pas me fazën tjetër, Vinoteka dhe familjet në fshatin Kullaj. I gjithë ky investim bën fjalë për rreth 14.000 familje që do të përfitojnë. Prandaj unë jam shumë e kënaqur që me fondet tona ne arrim të investojmë. Jemi bashkia vetëm në Shqipëri që arrin të ndërtojë me fondet e veta ujësjellës në zonat rurale, por edhe në zonat urbane, ku kemi rikonstruktuar rrugë dhe rrugica dhe infrastrukturë urbane, ndërtim të rrjetit të ri, që nga vepra e marrjes e deri te shpërndarja, tek çdo banor, duke përfshirë edhe kontatorët apo macit. Unë kam një falënderim për gjithë banorët që e bëjnë të mundur në sajtë një kontributi të rëndësishëm që bajnë për vendin e vetë, për qytetin e vetë, për Shkodrën e tyre.